kutuhet guximi s'ka kush që na inal. Dhe akoma nuk kanë lindë ata burra që të ndalin guximin e guximtarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Akoma nuk kanë lindë ata burra që të friksojnë djemë, vajzat, militantët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Por, ne, për herë jemi thirë në gjuhën e arsyes, ne për herë jemi thirë në gjuhën e ndryshimit. Kohrat kanë ndryshuar dhe ne punojmë për kohra më të mira. Ne punojmë që të gjithë popujt jenë të lirë, të gjithë popujt të jenë të barabartë, të gjitha drejtimet, si ato kombëtare, ashtu edhe ato.